Si rëndama dhe mëngjesin e sotëm, klubi futbolit Vllaznimi zhvilloi përgatitjet për sezonin e ri futbolistik 2024-2025. Se cilat janë pritshmëritë për këtë sezon, na tregoi trajneri Leu Trim Krasniqi, i cili potencoi dhe synimet e klubit. Synimet e klubit për këtë vit janë Superliga. Na duhet një përkushtim edhe punë shumë e madhe me arritje Superligën, duke di që Liga parë ka një konkurrencë shumë të fortë. Mirë po, ne do t'jemi garus, besoj, deri në fond dhe shpresojmë që në fond do t'ja dalim. Por pritshmërit foli dhe lojtari Erdit Vokshi, i cili e bëri të qartë synimin e klubit për sezonin e ri. Si vjetë qëllimi Vllaznimi të rikthimin në Superligë, e jena të bo një punë shumë të mirë me trenerin, edhe ekipa të kumë punu, besoj që qëllimi kërësori i klubit është një këthuj aty kur ka vene në Superligë. Tutje trajneri Krasniqi foli dhe për transferimet e reja duke mbështetur në idenë rritjes së konkurrencës në ekip. Pritet të ketë transfere, për kundra saj kam gjetë një grup shumë të mirë, mirë po jemi duke shikuar që të rrisin konkurrencën me lojtarë të ri. Gjatë prononcimit, trajneri sapo ardhur theksoi dhe për përgjithsinë që ka në krye të një klubi me traditë siç është Vllaznimi, duke treguar dhe potencialin e grupit që udhëheq. Vllaznimi më ka pritur shumë mirë. Vllaznimi është një klub me traditë të madhe. Është përgjithësi me udhëheq Vllaznimin. E bëj këtë punë me kënaqësi, edhe besojmë që do të jemi në përgjithësinë e duhur për ta udhëhequr një klub si Vllaznimi. Janë ndjem me potencial, kanë janë edhe ambicioz, edhe din që qëllimi është Superliga, kështu që kërkohet një përkushtim maksimal në stërvitje, gjë që janë duke bërë. Edhe shpresojmë që do t'ja dalim. Kujtojmë se ndryshe nga sezoni i kaluar, synimi i klubit për këtë sezon është rikthimi në Superligë.